Gjukata Elbasanit vendosi të mbajtë mbyllur në qeli Babe Bir, Albert dhe Seit Manahasa, të cilve ju gjetë në servis arma me të cilën u vra Emiliano Ramazani në 20 korrik. Pas një seance që zgjati për gati 4 orë, ku ka shqyrtuar faktet e sjella nga prokuroria, gjyqtari Bujar Musta vendosi ndaj tyre masën e sigurisë arrest me burg. Mbita rëndojnë veprat penale vrasje me paramendim kryer në bashkëpunim dhe prodhim dhe mbajtje pa leje armëve luftarake dhe municioneve. Babe Bir, 64 dhe 37 vjeç, u arrestuan gjatë një aksioni të forcave Renea në Peqin. Në servisin e tyre e fshehur poshtë një sarbatori makine, u gjet pistoleta model TT, me të cilin u qëllua 5 herë 39 vjeçari Ramazani. Bashkë me ta u shoqëruan edhe disa persona të tjerë që pas marrjes në pyetje u lanë të lirë, ndërsa pas daljes nga policia pretenduan se ata nuk kanë lidhje me krimin dhe se armën në servise kanë futur persona të tjerë. Ndërkohë në kuadër të hetimeve për zbardhjen e ekzekutimit, në policinë e Elbasanit u shoqëruan mbrëmjen e sëmërkurës një tjetër person i përfshirë, identiteti i të cilit nuk konfirmohet, dhe është filmuar nga një kamera sigurie teksa vendoste pistoletën në vendin ku u gjet nga forcat speciale. Dyshimet janë se Emiliano Ramazani u vra për hapje e sapesh mes grupeve kriminale për çështje droge.